Përshëndetje shikues të Sport Zone, mirë se vini në minutazhin e përditshëm sportiv. Jemi së bashku live edhe sot për të ndalur tek të gjitha zhvillimet sportive, por fillimisht do të jemi në një bisedë interesante me mua, si gjithmonë në studio kolegu Gerd Çerçani. Përshëndetje Gerd. Përshëndetje Juli. Jemi me zëvendës ministrin. Mik i studios son. Përshëndetje Endri, mirë se erdhët. Zëvendës ministri i Arsimit dhe Sportit, një herë është edhe pak fushat sepse dantar për Këshillin Bashkiak me forcën politike në fuqi, Partinë Socialiste, me jetë nuk do bëjmë politik, bëjmë pak rezistencë në aspektin e saj që ka prodhoi sporti. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Kënaqësi dhe faleminderit për ftesën. Do flasim pak, të japim pak hapësirë edhe politikave sportive shtetërore dhe çka është në plan në aspektin afat shkurtër, por edhe në vizionin afat gjatë. Juli. Mirë, Endri, ne do të ndalemi në shumë tema që kanë lidhje me sportin, siç e tha dhe Gerti, por doja të ndalesha fillimisht tek konferenca kombëtare që mbajt para pak ditësh në Pallatin e Kongreseve. Shumë figura dhe personalitete të botës së sportit u mbajtën shumë fjalime, por realisht cili ishte qëllimi i kësaj konference? Atëherë, konferenca kombëtare u quajt arritjet dhe sfidat e sportit shqiptar, sepse realisht ne menduam dhe kemi për gati një vit e pak që ne përgatitemi për të bërë një konferencë. Nuk është konferenca e parë, por është konferenca e parë e këtij lloji. Dhe realisht, siç e thashëm më parë, më shumë se një vit që ne përgatitemi dhe menduam që në titull që të ishin jo vetëm sfidat e sportit shqiptar, por dhe arritjet. Konferenca kishte për masa shumë të mëdha, ashtu si që ju e patë dhe besoj që po bë një rezume për ata që nuk e kanë ndjekur, sepse besoj që ishte e shikuar nga të gjithë televizionet, nga të gjithë mediat, rrjetet sociale, ku është publikuar jashtëzakonisht tematikat ndryshme të sportit, arritjet e sportit dhe sfidat e sportit shqiptar. Kemi pas të ftuar dhe ajo që ka hapur këtë konferencë ka qenë ministre e sportit, Evi Skushi, që gjej rastin për ta përgëzuar për dashamirësinë që ka dhe zemrën për sportin, shpirtin, takimet, çdo. Zemrën dhe shpirtin, ndaj edhe. O, njërë në tjetër. Edhe zemra dhe shpirtin. Zemra dhe shpirtin, okay. Gjithmonë edhe ndajmë në kështu, edhe njëtë. Kështu që ishte një fjale hapse e ministrës, cila ka bërë një rezume të gjithë arritjeve të sportit, sfidave, ndryshimet e ligjeve, stadiumet e reja, infrastrukturën e gjithë objektivat. Gjithashtu kishim të ftuar presidentin e komitetit ndërkombëtar të lërave mezetare, David Ticianon. Ishte një nder i madh që të kishim David Ticianon, sepse vërtet është një personalitet dhe në kohët e sotme është pak e vështirë që të gjejmë kohën e dur për të thirrur këta njerëz, megjithëse David Ticianon e kemi edhe mik, kështu që ka gjetur rastin dhe mundësinë për të shprehur në këtë konferencë dhe realisht ai ngeli i manitur sepse pjesëmarrja në këtë konferencë ishte jashtëzakonshme. Gjithashtu kishim presidentin e Komitetit Olimpik, zotin Fidel Ylli, i cili me fjalën e tij ka përshkuar të gjithë arritjet dhe sfidat e sportit shqiptar. Kishim zotin Armando Duka, president e Federatës Futbollit. Atë që latë pa buxhet. Edhe futbol, federatë. Jo, se kemi lënë pa buxhet. Pa zero buxhet. Që ka më shumë buxhet, do e thoje. Jo, ka buxhet vetë, po? Edhe atë që e mbylli me shumë shpeci për shkak edhe të fushatës, zotin Veliaj, por që si që shia mbi tort ishte i fundi, në munges të kryeministrit, realisht sepse fjala e fundit ishte për të, ishte gjithë kjo konferencë e shtyrë nga kryeministri, sepse vërtet ne po shikojmë që kohët e fundit, zëri edhe çdo media, çdo shtëpi shqiptare po mbushet me sport, me aktivitet fizik, me basketbol, volejbol dhe gjithë sportet e tjera të individuale. Edhe me fushat, e kuptoj. Patjetër edhe me fushat. Por pjesën më të madhe po e zë sporti, po e shikojmë, domethënë edhe unë gjej kënaqësinë edhe ndjehem shumë mirë kur ju më ftoni sepse ndjehem si në shtëpi. Tani u bën ca fjalime aty, kaq demagogji, dëgjuan njerëzit fjalime, u kënaqën. Kjo ishte faza e parë. Kjo ishte faza e parë e konferencës. Jo, këtu do të nisi dalë që, ok, dëgjuam Fidelin, foli presidenti, foli ministria, foli Lali i shkurt. Realisht, ne kur e nisëm këtë mendim, thamë nga që për sportin ka shumë gjëra, janë bërë shumë gjëra dhe menduam që do të kishin njerëzit më të rëndësishëm për të folur për sportin dhe nuk do mjaftonte vetëm një dy, prandaj kishim listuar kaq shumë. Realisht, por konferenca vazhdoi me panele. Pra nuk është se mbaroj me kaq, besoj që është ndjekur nga
disa nxënës shkollash ku në panajiret e çdo federatave dhe hapësira që ne vendosim çdo federate për t'u prezantuar, për treguar me anë të demonstrimit, me anë të veshjeve. Pra kishim rreth 43 federata të cilat erdhën dhe krijuan një panajir, pra ishte për herë të parë kur çdo federat prezantonte veten, sportin, aktivitetet që kishte, sportistët elitar, edhe ishte një gjë fantastike. Ndarja edhe ajo që ne zgjodhëm si sport shqiptar, ishin 4 panele, pra ku u fol për sportin elitar, u fol për sportin për gjithë, integriteti i sportit, edhe infrastruktura. Pra besoj që kemi kap temat më të rëndësishme të sportit. Kishim ftuar persona shumë të rëndësishëm. Për lekët u fol? Pa tjetër, pra në panelin e sportit elitar, ne kishim ftuar zotin Stavri Bello, si antar i Komitetit Ekzekutiv të Lojrave Mezetare tashmë, që foli për statusin e sportistit elitar. Kishim zonjën Enkeleda Cani, e cila është tashmë e zgjedhur si antare e kasit, që në temën e saj për zgjidhjen e konflikteve dhe menaxhimin për sportin. Kishim të ftuar Luiza Gegën, që ishte si ekspertë tashmë dhe sportiste elitare për të biseduar për jetën, për karrierën e saj, dhe kishim Jakov Filipus, sekretari i përgjithshëm i Komitetit të Lojrave Mesdhetare, si ekspert ndërkombëtar që ndau eksperiencën e tij për sportin. Ky ishte paneli i parë, se më the ishte vetëm ajo kaq e bukur, por realisht ne kishim duket se do vërtet na kurse ato. Dëgjoj tani se ministria ka qenë serioze, i ka shpërndar. Unë të falenderoj që ma dhe agendën ko rekord, me gjitha të ajo që duat të them është fakti që u knaq salla me fjalime, po pasaj? Këtë po vazhdoja, pra po më vazhdoja, po më lexoj emrat. Atëherë, pas shpërndarjes së sallës, pjesa më e madhe ose pjesa më e interesuar është ndarë në 4 panele, që kemi vazhduar, pra kjo është pjesa e sesioni parë që ishte për sportin elitar. Pra ishin oligarkët në fillim, pastaj panelet. Jo oligarkët, ne shohim një publik 2000 ca. Aspektin metaforik. Po, ato oligarkët me gjithë pyetjet që kishin zbritën poshtë nëpër salla, sepse kjo konferencë nuk u perceptua vetëm thjesht për treguar në arritjet dhe sfidat e sportit shqiptar, por realisht ne ishim në një bashkëbisedim, le të themi, ose me duke vendosur sfidat, duke vendosur targetet, për shumë për legislacionin. Ne folëm se si ka qenë ligji shqiptar kur që ishte pjesa edhe imja, nga 2005 dhe në 2013, po vetëm pak si temë. Sa për apertur. Pastaj kishim për sportin për gjithë, ku është sporti shkollor, sporti universitar, olimpiku special, pra u biseduan në një panel në vetë dhe të gjithë të interesuarit. Pra u ndan dytë, që do thot federata sportive, presidente federatave dhe pjesa që intereson dhe më shumë sporti elitar, ishin tek paneli një. Pjesa të që ishe sporti shkollor, federata sporti shkollor, sporti universitar, pedagogë universitetesh ishin në një panel të dytë. Gjithashtu për pjesën e integritetit, që është le të flasim për dhunën sport, bazat sportive dhe gjithë këto tematika u zhvilluan në panelin e tretë. Dhe për infrastrukturë sportive, që ishte paneli i katërt, me të cilin kishim ftuar zotin Nikolik Jaka, presidenti i Federatës Basketbollit, gjithashtu edhe Blendi Gonxhen, si iniciatori për infrastrukturën e re të automotoparkut që është në Elbasan. Kështu që besoj që kemi prek të gjithë tematikat e sfidave të sportit shqiptar, edhe besoj që panelistët që ishin ftuar ishin të zgjedhur, jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj, për të na dhënë edhe një shigjet tjetër për të parë edhe pak më larg, domethënë se ku do ta çojmë, domethënë sportin shqiptar. Po. Mirë, ndalemi pak te një nga tematikat e përzgjedhura të panelit, ligji i sponsorizimeve, Endri. Në që fazë është si projekt në ministri? Atëherë, ligji i sponsorizimeve ishte në këtë panel kishim ftuar dhe kryetarin e dhomës tregtisë, zotin Nikolin Jaka, pra ku shprehu që realisht ne kemi një ligj të mirë të sponsorizime, por tavani është shumë i lartë, që do thotë mundet vetëm ato biznese që kanë një tatim fitimi shumë të lartë. Kështu që ne diskutuam dhe mbasi ai shprehu mënyrën se si jo vetëm thjesht si shikohen, le të themi, bizneset shqiptare, ose si ofrohet përmes sportit, ose çfarë është ai interes që sporti shpreh tek ta, edhe këta njerëz realisht do të nisin nga pasioni për sportin, dhe pse jo për të krijuar çdo lloj kompanie edhe ekipet e veta amatore, le të themi, për të përfshirë më tepër në aktivitetin fizik. Besoj që ne në këtë konferencë gatsmuam këtë temë dhe unë bashkë me stafin e drejtorisë sporteve, me ministren edhe me zotin Jaka, besoj që do të kemi një tavolinë shumë shpejt për diskutuar që këtë tavan ndoshta për ligjin e sponsorizimit do ta ulim pak. Po. E pam, kishim ftuar dhe zëvendës ministren e Kosovës dhe ne e pam mënyrën se vërtet shpeshherë shprehemi, themi, po shiko, po financohet jashtëzakonisht. Po financohet më shumë Kosova se ne, ata kanë ligjin e sponsorizimit. Po, por nuk duhet të harrojmë që
shteti shqiptar apo politika që ka zgjedhur Ministria e Arsimit dhe Sportit nuk është vetëm thjesht financimi i federatave, por edhe ngritja e infrastrukturës, që do themi tre stadiume të reja, pra edhe kjo është pjesë e buxhetit. Edhe fondi federatave, olimpike dhe olimpike, por gjithashtu dhe fonde që kanë bashkitë. Pra kjo një gjë që nuk është Kosovë, pra nëse do t'i barazonim, do t'i mblidhin të gjithë këto shuma për sportin shqiptar që jepet në tërsi, besoj që ne jemi financiarisht shumë herë më lartë se Kosova. Do të qoni për eklisht tjetër për sponsorizimin, Andri? Shiko, ne vetëm thjesht do të përpiqemi që të ulim tavanit tatimi fitimi, që thot, nga 5 milion që është ndoshta mund të ulim që çdo biznes, le të themi që ka një tatim fitimi, por kjo vlen për të biseduar dhe me Ministrinë e Financave, kupton, sepse realisht nga tje do të njës gjithçka, ashtu si që edhe ligji i basteve. Po kam përshtypjen që te ligji i basteve, që do vish prapë edhe pas pak kohësh, po prapë s'do ketë shkuar në parlament, faktësh që... Drafti ka dalë, është një lajm i mirë. Draftin po, po thema dhe. U premtua, po që... u premtua për në mars, dolin mars. Kam përshtypjen, jo, kryeministri u shpreh brenda këtij sesioni do jetë në parlament. Po. Fakt është që kjo është rruga më fat shkurtër e financimit për sportin, me sa kam parë. Juve, me sa lexoj, jeni ende në procese sipër për ligjit sponsorizimit. Kështu që është vënë theksi ligjit të riaktivizimit të basteve online. Shiko, Çaça, unë do të thoja vetëm diçka, domethënë nuk dua që të lavdroj veten apo të tregoj që çfarë ka ndodhur me zëvendësministrat përpara meje ose ato që kanë shtyrë sportin, sepse realisht shikojmë që Ministria e Arsimit dhe Sportit dhe Rinisë dhe Kulturës, shikojmë që dal nga dal gradualisht kultura, rinia, domthonë kanë dalë në vete. Shikojmë që po punohet një, domthonë po punohet jashtëzakonisht shumë me arsimin, edhe problematikat mëdha ka më shumë në arsim dhe ndonjëherë gjithmonë sporti është lënë bazdore. Por unë besoj që në këtë 2 vjeçar të paktën si zëvendësministër kam arritur që të shtyj edhe të ngre, kam qenë i pranishëm edhe këtu në debat me federata, me fondet, por unë nuk besoj personalisht që çdo gjë nis nga buxhetet. E di pse e them këtë, sepse vlen klima e mirë. Pra të paktën atë që unë jam përpjekur si zëvendësministër, nuk kam dashur që të gricë, të gacmoj institucione, njerëz, marrëdhënie personale, sepse kjo e ka çuar sportin shqiptar në degradim. Aty ku ka qenë ai ish komitet olimpik, apo ish zëvendësministra të tjerë, që nuk kam pasur këtë harmoni që është tani. Që do thotë, sporti është edhe... Harmoni nuk keni, sepse... Edhe shpirt, që do thotë, pa tjetër, ne kemi një harmoni për mes komitetit olimpik, bashkisë Tiranës, që vlen për të... Vlen për të përgëzuar zoti Rion Veliaj, gjej rastin sepse ka qenë dashamirësi më i madh dhe mbështetësi më i madh i sportit në Tiranë dhe shikojmë që të gjithë elita mbështetet nga klubi i Tiranës, gjithashtu është edhe atashe i lojrave olimpike, pra i ka dhënë një vëmendje jashtëzakonisht të madhe sportit, kështu që besoj kjo sinergji energji mes gjithë institucioneve dhe meje normalisht të ndikimit dhe ministres ka arritur po. Do të themi, jo kemi më larg se institucione, dje... ama kemi dy institucione që janë kështu, futbolli me Komitetin Olimpik. Dhe që ju si rol regulator nuk po i afroni ende. Un besoj që i kemi afruar sepse si kam parë kështu ndonjëherë, por i kam parë duke dhënë dorën jo më larg se afër konferencës. Dhënia e dorës është një akt etike, edukate etj. Etj. Por në aspekt funksionimi, ma lër mua ta them më mirë, jo se ti s'ke info, po janë pikrisht kështu dhe një hall kryesore që është arbitrazhi sportiv që un bindet e mia futbolli derisa të bindet dhe për momentin është jashtë procesit, nuk ka për ta pranuar. Tani, përsa i përket Federatës Futbolit dhe Komitetit Olimpik apo të gjithë federatave tjera, jo, duke u marrë dhe që nga ligji, shikon në gjithë botën... Endri, Federatës Futbolit është sa gjithë federatave tjera që kështë në saltë, jeshe bindur për të? Pa tjetër. Do më thënë, unë e kam thënë edhe këtu në këtë studio që Federata e Futbolit është për të marrë shëmbull, por jo vetëm Shqipëri, Gerti, edhe në gjithë botën Federata e Futbolit është si një distin... si një dinasti në vete. Se thash vetëm Shqipëri, thot, jo. Edhe, jo, për shembull, ne kishim David Edicianu dhe një nga pyetjet ishte, ore, e ime personale, thash, si vepron Federata e Futbolit? A e mbështes një me budget, thash, Federata e Futbolit si shtet? Tha, absolutisht, Federata e Futbolit mbështet me budget federatet e tjera. Tha i. Po. Po mirë, dakord. Mëm, sepse ka të ardhura, dhe ne tha jemi kush ka më shumë, jep atij që ka më parë. Në raport me të tjerat, Federata e Futbollit nuk është e fuqishme në botë. Por mos harrojmë që shteti italian ka 400 milion mbështetje për sportet e tjera. Dhe 200, me sa më tha, nuk e di nëse janë shifra reale, është mbështetja e futbollit për federatat e tjera. Kështu që ne shikojmë që ata kanë një marrëdhënie shumë të mirë. Besoj që edhe ne
Tani, në çfarë ka ndodhur në vitet, ti e di edhe unë kam prekur dhe kam qenë pjesë, por besoj që ka ardhur një moment me cilën ne kemi goxha paqe, goxha një shpirt për të qenë bashkë, edhe problematikat ndonjë herë shtohen të tëra, nuk ka problem, po nuk ekziston. Do të them vetëm rastin. Arbitrazhi sportiv, Endri, zoti Zmspinis, arbitrazhi sportiv është jashtë procesit për momentin, është jashtë fokusit të futbollit, ka pasur një raport jo korrekt, le të themi, dhe është jashtë procesit dhe në dijenim time, nëse nuk funksionon siç duhet dhe nëse federata nuk bindet, nuk do ta njohë si këshill arbitrazhi. Atëherë, këtë jam duke të thënë. Kasi dhe arbitrazhi sportiv është duke ngritur sipas strukturat ligjit. Që të thot, tre antarët e parë janë zgjedhur nga Komiteti Olimpik. Pra, ne jemi në një rrugë të mirë duke ngritur kasin, që do të thot, edhe Federata e Futbolit, vlen, është momentin, ndoshta mund ta them edhe publikisht që gjyqin apo atë çfarë ka me Komitetin Olimpik, është mirë që ta tërheqi, dhe këtë e ka treguar sepse një antar i Federatës Futbolit ka marrë pjesë dhe e njeh Komitetin Olimpik. Kjo do të thot që Federata e Futbolit është afruar. Besoj që edhe Ministria e Arsimit dhe Sportit, duke qenë se ka një projekt me volejboll, basketboll, jo më larg se një muaj më parë ne firmosëm marrëveshje me Federatën e Futbollit për sportin e futbollit të bukur nëpër shkolla, kështu që unë nuk shikoj që ne kemi ndonjë gjë se duhet ta tërheqi kur ato janë përjashtuar nga procesi për kasin. Me të themi nuk është paktën një asamble, jo, Federata e Futbollit nuk është dhënë drejta për të dhënë opsionet e veta. Asnjëherë nuk është në asamble pra. Në asamblet komitet olimpik, po pra aty prodhohet infrastruktura e arbitrazhit. Nuk e njeh komitetin olimpik. Nuk e njeh komitetin olimpik. Federata e futbollit, por jo më larg se asambleja e shkuar, është regjistruar. Pra është regjistruar. Po patjetër. Kjo tregon që kur unë vi në asamblen tënde, tregon që unë jam. A ti thua që po mirë, pse duhet ta tërheqë ankimimin? Sepse ishte ankimim në arbitrazhin e Lozanës. Sepse unë nuk e di, po në asnjë vend botës asnjë federat nuk e, domethënë nuk e quan veten jashtë një komitet olimpik që tashmë për 2 vitesh po tregon që çdo asamble është e hapur, njerëzit janë të lirë të votojnë, të zgjedhin, të zgjidhen. Edhe besoj që ky është momenti i durë që edhe federatat e futbollit të njihet dhe të japë një dorëheqje, le të themi, sepse dhe kasi. Që janë kështu? Shiko, kjo ishte sepse ishte gjatë një procesi mes ex-presidentit dhe presidentit të ri. Nuk është se ka ndodhur tani. Unë nuk kam dëgjuar tani në ndonjë debat, ndonjë kështu kthim mes dy institucioneve që janë shumë të rëndësishme në vend, pra Komiteti Olimpik dhe Federatës Futbollit. Por besoj që në vazhdim kjo është puna që ne kemi, edhe besoj që do ta bëjmë më së miri. Do ta bësh më. Po, Juli, vijojmë pak më herët. Dalim pak edhe te legjislacioni shqiptar në sistemin sportiv kombëtar që ju e referuat edhe pak më parë. Ku çalon dhe ku mendoni ju se mund të ndërhyni për ta përmirësuar këtë legjislacion? Atëherë unë vërtet kisha përgatitur në atë sesion goxha gjatë, por nuk doja që të bezdisja realisht audiencën, edhe i ra shumë shkurt. Kjo ishte fjalë më mirë se ministre sy, kështu than të paktën. Jo edhe ministra bëri një fjalim jashtëzakonisht shumë mirë. Le më le ta them mund tani ti çalli këtë. Ishte fjalim ministres shumë i dobët edhe fjalimi i Endrit ishte jashtëzakonisht. Jo, paktën në referim. Këtë se pranoj. Nëse kjo ishte brenda batutës, po. Ajo që unë theksova është nga 2005 deri në 2013, nuk e thash këtë për shkak sepse në 2013 ndroi qeveria dhe nuk ishte politike, por realisht tregova që është një ligj i mirë për sportin, por që ka pas disa mangëzime të cilat la jashtë klubet, si që janë klubi Dinamos, që tash e pa dashë u shkri, ku është sot? Aha. Klubi Partizanit. Klubi Partizanit që kishte godinë e vetë, pra i dha privatizim, pra dy që ishin dëmet më të mëdha që ky ligj i çaloi tjetra, politika ndërhynte te federatat. Dhe mbas 2013-s në ligjin e ri 2017-s ne bëm ose më sa grupi që ka punuar për ligjin e ri 2017 dhe përsëri në 2020-n tregon që i dha një autonomi më vete federatave, të cilat do organizoheshin, do strukturoheshin vetë, edhe në vitet 2000, nga 2005 dhe 2013, në sekretarin e përgjithshëm e dilte me urdhër ministri, ndërkohë që sot sekretari i përgjithshëm dhe statutet dhe çdo federate mbledhen nga vetë grupi federatës edhe zgjidhet nga bordi drejtues. Për sa i përket sportistit elitar, pa? Ne nuk e kishim në asnjë pikë të një ligji vërtet atë emërimin ose strukturën e këtij, ore kush është sportisti elitar dhe çfarë përfiton. Pra të gjithë këto realisht janë bërë edhe unë e përgëzova dhe Luizën se çem bër. Është një ligj i mirë i sportit, ka nevojë për amendim prap dhe ku? Unë besoj që ka ardhur momenti që ka nevojë, sepse në ligjin ton nuk është i përfshirë komiteti
paraolimpic. Po. Pra, dhe olimpiku special. Pra që janë dy gjëra të ndryshme. Që do thot, personat me aftësi kufizuara mentale dhe personat me aftësi kufizuara fizike, le të themi. Kështu që kjo mungon. Pra është një proces sepse ne shikojmë që nuk në botë, në çdo vend botës, domethënë tashmë, është Komiteti Olimpik dhe Paraolimpik. Ndërkohë që ne do të përpiqemi që të jetë pjesë e ligjit edhe për ta financuar. Gjithashtu është një ngërsh i vogël për shkak të mos interpretimit mirë kur është bërë në 2020 të ligjit për Olimpikun special, ku ne edhe këtë vit gjetëm mundësinë për të mbështetur, por realisht nuk është pjesë e drejt për drejt e ligjit, që ne jemi duke punuar, por, shiko, nga 2017-2020 edhe ligjet nuk është se është vetëm sporti në këtë vënd, ka dhe gjëra tjera. Ne po flasim për sportin, por vlenë që disa teknikalitetet duhet i regulojmë. Për shembull kasin, ti shprej kasin, ne kemi në ligj, po ngrihet, pra janë zgjedhur tre anëtarë të tjerë, dhe besoj në asamblen e radhës do të formohet, mbasi formohet kazi ka nevojë për godinën. Pra ka nevojë për financim nga shteti. Po. Por ne nuk e kemi ligj, kështu që unë kam propozuar, kemi vendosur një pikë do diskutohet. Ka nevojë për VKM kjo? Godina, kam përshtypjen po. Dhe edhe buxheti mund të kalojë te një VKM. Nëse ne vendosim në ligj është mirë. Është më mirë. Është më mirë sepse realisht marrim jep vërtet siç kemi antidopingun, që është i ndarë nga Komiteti Olimpik, kështu do të jetë dhe kasi. Pra këtë ka luftuar dhe presidenti i Komitetit Olimpik, por edhe ne si legjislacion shqiptar. Jo më larg se 2-3 muaj më parë ne kishim antar të Këshillit të Evropës, të cilët këshillojnë për ligjet dhe realisht pan këto pika që ne duhet të ndryshojmë dhe ne po presim rekomandimet. Pra ne ishim të skanuar nga Këshilli i Evropës duke parë gjithë pikat e ligjit, neneve ku si mënyrë organizimit, financimit, federatave, shoqatave, klubeve, infrastrukturës, antidopingut, kasit dhe besoj që duke marrë edhe përgjigje nga ata besoj që shumë shpejt ne do të lëvizim diçka në ligjin e sportit. Endri, tek projekt ligji për basket, ka një diçka që kërcet, është një përplasje, sepse është planifikuar ngritja e këshillit të mbështetjes projekteve. Po. Ashtu. Te projekt ligji i basket, pra është projekt ligj, nuk është është miratuar. Në një kohë që, ajo që kërcet është fondi kombëtar i zhvillimit sportit. Çfarë ndodh? I bie që do hiqet këtu dhe do mbetet atje, sepse fondi kombëtar i zhvillimit të sportit, me sa unë jam njohës, në gjithë këto vite është që ndan pikërisht këto para. Po, atëherë, në ligjin e sportit është e vërtet, në 24, mos gaboj, është për grupin i cili fondi posaçëm që ngrihet, domethënë nga të ardhurat, më përpara sepse ne kemi pas të ardhurat nga basket sepse sporti s'ka marrë asnjëherë. Po. Ka marrë, se keni marrë ju, se keni qenë... Si ka marrë ministria, për atë për cilën... Para arsit. Shtu që besoj, kjo është momenti edhe me i mirë që do të thotë, besoj që qeveria apo Ministria Financë tashmë ne ishim në një proces dhe u vendosë që të ishte drafti nga vetëm Ministria Financës, jo në e përshirë. Se s'pun të kërkoni, ti e ketë agrin, edhe në përmjet zonjës ministre që, ora është fondi këtu, na i silni këtu. Pa tjetër, jo, qëfar ndodhë, nëse gjdo e ardhë do grumbullohet në Ministrinë e Financave, po të shikosh draftin, ka nevoj për disa ndryshimet, si në ne do japim propozimet tona, besoj që jo më larkë se djesh bërë një dëgjes me federata dhe me Komitetin Olimpik, edhe federata e futbolit ka qenë prezent, për të dëgjuar sepse jemi të hapur, kur është draft, ne marrim edhe këshilla, japim edhe këshilla, besoj edhe ne si ministri do të japim këshilla tona. To i keni dëgjuar kështu. Atë që unë doja të PR se për ta vendosur e keni ndarë se ç'do të bëni domethënë. Shiko, dua të jemi sinqert, kjo nuk ka lindur nga kryeministri, kjo ka lindur nga sporti. Pra kanë qenë zërat e sportit pra, që erdhin deri këtu. Komiteti Olimpik me Federatën e Futbollit. Pra, qeveria shqiptare vendosi që të mbylli baset sepse realisht shikon atë çfarë ndodhi, plagën sociale, por duke dëgjuar zërin e madh të sportit, Komitetit Olimpik, federatave dhe gjithë mënyrën se si ne do të shikojmë pra strategjinë e sportit, vlen që buxhetet të rriten. Në këtë moment ne patjetër kemi çuar të gjithë zërin e gjithë organizatorëve. Po këtë nuk do ta kërkoni. Jo, nuk ta kërkoni këtë gjë se kërcet kjo fondi kombëtar i zhvillimit se ngelet një forum kot. Kom, shiko, nuk ngelet kot sepse ne kemi përfaqësues, që është ministri përgjegjës për sportin, pra është pjesë. Ora dakord me ta i këshill po, te fondi kombëtar i zhvillimit të sportit. Është ligj sportit. Dhe mendoj që nuk duhet të jetë vetëm Ministria e Sportit, domethënë mënyra si është perceptuar po të tregoj pak. A, ndërtimi. Në këtë ndërtim që do të thotë, prezent në këtë grup do të jenë presidenti i Komitetit Olimpik, presidenti i Federatës së Futbollit, dy anëtarë nga Ministria e Financës, Ekonomisë Sociale dhe Ministria e Sportit. Pra janë përfshirë gjithë aktorët që do të thotë, siç është perceptuar tani, do thotë të ardhur që kanë ardhur, ngrihet grupi dhe mendohet, ok, ky është viti me cilin kemi strategjinë për sportin, për zhvillimin e aktiviteteve. Atëherë një pjesë e këtij buxheti
që ka nevojë të saktësohet përqindja që do t'i kaloj sportit. Këtë ka kërkuar dhe futbolli. Në dinin time. Ne flasim sportit. Jo, futbolli ka kërkuar. Jo, për veten e vet. Nëpërmjet presidentit tonë në studio përpara disa javësh theksoi që sportit t'i jepet një përqindje e sakt, mos ngelet evazive. Po, duke qenë se vjen nga sporti, kjo është e drejtë. Po pra t'jepet një X përqindje, pastaj aty brenda, okay, i ndajmë, po t'jetë përcaktuar me përqindje. Po, prandaj është draft edhe besoj që duke na dëgjuar me këto zëra si sot që po flasim, edhe duke dëgjuar Federatën Sportive, ne këtë kemi kërkuar që realisht ketë një përqindje sakt për sportin dhe pastaj kjo se si ndahet për Federatën e Futbollit, për aktivitete, infrastrukturë. Sepse i bie që në atë tavolinë bie të kapeni nga flokët pastaj. Dua unë kaq lek këtu. Po mirë, kjo është. Se besoj sepse ka disa kritere, ka disa kritere, do të vinë disa projekte, nuk është kaq e thjeshtë. Po jo, pra vinë projektet, po shikoj, në atë projekt ka projekt për kulturën, për inovacionin, edhe për sportin. Paktën ligji këtë parashikon, projekt ligji. Kjo është nxitje, kjo është nxitje nga një anë. Po një sekondë, që të bën që të punosh, apo e ditë përqindjen, rrin aty ku jetë thonë të fakat. Tani në një tavolinë bizotron pjesa sipas formimit të këshillit të projekteve, se kam lexuar projekt ligjin, jam i përgatitur. Po bizotron sporti ose ke ministrinë e sportit? Jo, nuk bizotron sporti. Shiqi, ministria e sportit. Është zënë kryeministria që është kryetare. Po. Ashtu. Pastaj është ministri i përgjegjës për inovacionin, për fëmijët, për sportin, për jo, nuk është për, është sociale. Financa, po, pra. Arsimi, edhe dy federatë, Komitetin Olimpik dhe Federatë Futbollit. Kaq pra. Ja u bën tre vota janë minorancë. Unë nuk besoj që do bëhet me vota, por me projekte. Po me vota pra do bëhet, sepse në minorancë janë minorancë ata. Dhe prandaj thash kapja e flokëve dhe që kërkon ndërhyrjen tuaj. Megjithatë. Jo, ti ke shumë të drejtë, vetëm një ndërhyrje të vogël. Ndonjëherë kur vendosen gjëra strikte, thonë se vendosen strikte. Kur vendosen fleksibël, pse vendosen fleksibël? Domthonë ha debat, ke drejtë në këtë pjesë. Jo, është mirë të përcaktohet. Pastaj se si ndan sporti? Është pjesë tjetër. Është histori tjetër pastaj. Dhe keni parashikuar, keni ta alokoni fond për sportistët elitar endri për lojat olimpike? Realisht patjetër që po. Ne jemi duke parë ashtu siç unë e shpreha dhe gjatë fjalës time në konferencë, ne jemi duke parë për mënyrën e uzimit dhe mënyrën e ndarjes së buxhetit federatave, se kemi pas disa ankesa të vogla që patjetër ne po shqyrtojmë, po bisedojmë për mënyrën se si ne do të financojmë federata, do të jetë drejt për drejt te federata apo ne thjesht kemi dhe grupin ton olimpik siç është Komiteti Olimpik. Por kjo vlen duke filluar që nga viti tjetër, po besoj që patjetër qeveria shqiptare duke me ngritjen e bazave sportive nuk do të jetë vetëm për ekipet në shkolla, por do të jetë edhe për sportin elitar. Qëllimi dhe ajo që unë e shtyf fort dhe dua që ta ngjiste çdo federatë, çdo dashamirës i futbollit është kjo që ne arrim me sportin elitar për t'i dhënë një imazh sportit, por më pas ne do të jemi në komunitet. Ne do jemi ke shkollat, të sportin shkolla, të edukimi i sportit. Pa tjetër që ne dim sot lozet në ekipet më të mira shqiptarit basketbolit me lojtarë tuaj. Pa tjetër më, sepse është elita, është biznes, sporti është biznes. Por ne duam që këtë biznes që e shojnë fëmijët të rinjt, të përpishemi si shtetë shqiptar të amundsojnë falas. Pastaj nëse kjo sportist arrinë që tjetë shumë i mirë, pa tjetër do blijet, do shitet, do kthehet në biznes. Fideli Ulërinte, Fideli Ulërinte me të madhe në atë vend që e ulur ti, nuk kam çfarë të bëj me këtë fond për përgatitjen e lojrat olimpike. Ministria duhet të alokojë një fond shtesë. Unë si ish sportist drejtues federate, nuk është se lojrat olimpike janë tani dhe ne tani do bërtasim. Lojrat olimpike kanë një proces, kanë një kualifikim. Për mua kanë filluar që në 2020-ën. Një sekond, në ilegë. Që do të thotë përgatitja e sportistëve nuk ndodh tani. Edhe më beso ta thashë në fillim e ditë sprinti final i dashur. Sprinti final. E kam dëgjuar nga Taulan Stërmasi, nga që është trajner Luiza Gegës, apo në kaq kokra kemi ne. Në sprintin final do jepni një lek apo do bëni këto fjalime? Shiko, patjetër ne kemi dhënë lek. Ha? Ne kemi dhënë lek, është mbështetur Komiteti Olimpik. Tani. Po patjetër që do të japim. Sepse ato kanë nevojë të stërviten. Por, se deri te medalja duhet të stërviten. Më beso këtë që po ta them, sepse është e vërtetë, është vërtetuar 2-3 ditë më parë. Ne kemi kampionin e botës Abakarov, që është vendi i parë në botë, apo jo? Medalja ari. Dhe jo më larg se dje doli i dytë në Europë. Po si ka mundësi më? Ashtu stërvitet. Po patjetër pra, pra do të them. Mori dhe lekë të medaljeve, vlerësh, dakord. Po pra, nuk është, pra un po them që ne kemi nevojë që të grim shpirtin olimpik, ekipit olimpik, jo se buxhetet na kanë munguar ose do na mungojnë. Jo, më jo, sepse ne flasim edhe herën e kaluar po bënim bisedë me presidentin e mundjes dhe po zihen për buxhete, ndërkohë që ishte pa buxhete ose me mbështetjen e shtetit e tha pastaj. Po shteti na ka mbështetur dhe arritëm kampion bote. Por po me këtë mbështetje më të madhe,
pse nuk doli kampion Europe? Pra nuk do të thot vetëm paraja Çani. Po mirë, mirë, dakord, paraja, dakord, në rregull, po shpirtin, ndjenja, dashuria i këto dakord i kemi, e, po, i formojmë. Duhet të leku një herë, domethënë që të stërvitet. Jo, leku duhet gjithmonë. Ja, pra, po jo me idenë që shiko. Po po pa të lekun dhe arrim. Jo me kët, jo me kët sistemin, shiko, stërvituni ju se ti kam, domethënë do ua jap jo, një moment. Ne, me shtetin nuk ka qen, me shtetin s'ka qen kështu, ndoshta kanë domethënë federatë. Jo, tani them që tani të instalohet praktika e parë korrekte, se në çdo lloj lojrash olimpike ka patur vetëm kështu pakënaqësi. Tani të instalohet që të stërviten dhe të tentojmë një medalje. Jo për të justifikuar, po të bëj një imazh më të qartë. Po, domethënë shteti shqiptar mbështet federata sportive po, me buxhet dhe besoj që këtë vit ka qenë më shumë se vitin e kaluar. Pa, gjithashtu komitetin olimpik. Më shumë. Buxhet serioz. Nuk thash mjaftueshëm, thash më shumë. Që do thot, to sportistë që ne i kemi elitar, mos besoj që gjetin se i keni dhënë federatës a hengut në shiko, po, në po të më lësh, po të më lësh ta mbaroj, po të më lësh ta mbaroj nga fillimi në fund do e kuptosh dhe do thosh që po Endri ke drejt. Mos e kuptoj. Tani, sportistët elitar janë pjesë e federatave që ne mbushtesim me buxhet dhe kanë për detyrë federatat që të gjithë le të them pjesën më të madhe të buxhetin ta përdorin për këta sportistë. E para, e dyta, Komiteti Olimpik është mbështetur nga shteti, apo jo? Që do thotë, Komiteti Olimpik bën pjesën e lojrave olimpike europiane dhe po, kualifikimit. Por, Komiteti Olimpik mos harrojë që këta sportistë që ne i kemi elitar, i mbështet me një bursë, po i mbështet, ka dhënë dhe bursat për talentet e reja jo më larg se java e kaluar. Pra që do thotë, klubi i mbështet ta sportistë, po patjetër i mbështet. Që do thotë, e ndjejmë keq kur them që a do mbështeten sportistët? Sportistët po mbështeten më shumë se kur. Po mbështeten më shumë se kur. Por kemi nevojë për këtë harmoninë dhe patjetër që duhen më shumë buxhete. Faleminderit për prezencën në studio.